Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi nuk ka mohuar se masat e vendosura nga BE-ja për Kosovën i ka sjellë dëm vendit, mirë po që të raportimit të ti në Komisionin për Integrim Europiane, a i tha se ja ka vlejt. Pajtohëm se masat e kanë sjellë dëm Kosovës, dëmi është bërë, mirë po tani në situatën që kemi qënë, është dashtë të marim vendim, ose me ishtë dur nga suverenitetin në veri, ose të paguam një çmim për insistimin tonë që të vendosim suverenitetin në veri, ne mendojmë që ja ka vlejt, pasi situata sot në veri është sinata me ditën, me situatën e parë 2-3 vjetëve. Shikoni metodat e pagesave, energjinë elektrike, rrugët ilegale, zgjidhjet e Serbisë, targat, është sikur të ndërtohet një shtet tjetër që nga fillimi u shpreh kryer negociatori i Kosovës për dialogun me Serbinë. Bislimi po ashtu u shpreh se ka vlerë të mos lëshohet pe në këtë drejtim. Ai përmendi edhe kriminalin Milan Radojičić. Masat e kemi paguar, por Radojičić është në harrati. E gjithë Europa e konsideron kriminal, tha Bislimi. Pas kësaj deklarate ka ndërhyrë deputeti i LDK-s Rezarta Krasniqi, e cila ja kujtoi telefonatën e shefit të grupit parlamentar të vendosjes, Mimoza Kustari Lila, me Milan Radojičićin. E ju fulgjë telefon me të, tha jo, unë nuk flas me të, i kthe Bislimi,